Bëj gjuna nëse nuk dua të jetoj me prindrit e të fejuarit mbas martesës. Nuk kam asgjë me prindrit, as me vllajën e tij, thjesht duam të nisim një jetë bashkë, të çdo vendim ta marrim bashkë. Kjo është një çështje për cilën duhet të marr një vendim i përbashkët tani. Sa jeni pashkuar akoma në martes. Dhe nëse binin dakord që me djalin, pra binin dakord që jetën ta zhvilloni me prindrit, atëherë kështu duhet vazhdoj dhe kështu duhet mbaroj. E nëse binin dakord që do dilni të jetoni në vete, duke pas parasysh faktin se prindrit kanë edhe një fëmijë tjetër, edhe nuk kanë thjesht nevojën e këtij djali që po martohet, si më thonë nuk është se kanë nevojë për të për shërbimin e tij etj. Dhe kjo bëhet me pëlqimin e prindërve të djalit, nuk përbën asnjë lloj problemi. Më nëse djali don të jetojë me prindrit e tij, nëse prindrit duan të jetojnë me djalin e tyre, atëherë unë do të thosha që mospranimi është i parësyetuar nga ana e vajzës. Ajo duhet të kuptoj se mëshira e Zotit, bekimi i Zotit, kënaqësia e Allahut është në atë shtëpi ku ka prindër, ose si themi në gjuhën jargonit ku ka pleq. Pse? Se këta pleq, këta prindër, Zot më fal që po them kështu pleq, sepse po flas në gjuhën jargonit. Këta prindër janë ata cilët i ka bërë Zoti sebeb që fëmia i tyre të fitojë kënaqësinë e Allahut, që fëmia i tyre të fitojë xhenetin, që fëmia i tyre me prezencën e tyre të shpëtojë nga zjarri i xhenemit. Allahu e din se sa mirësi, sa bekime, derdh Allahu, sa mëshirë, derdh Allahu. Sa mirësi pafund, derdh Allahu në atë shtëpi që ka prindër gjallë. Dhe unë do të jetojsh a kësaj motrës ose kësaj vazi që ka po këtë pytjen. A do doje ti që vlajut ti flaki prindrit e tu mas martesës në mënyrë që vlajot ndërtoj një jetë me nusën e ti pa pasur kunata jote, pra nusë e vlajt kokçarje me dy prindrit e tuj. Pra ndoje të është e kësaj motrës, vendose ti vetën tënde në pozicionin e kunatës tënde kur të martohet ajo me vllajën tënd. A të doje që kunata jote të dilte nga shpia dhe ti linte prindrit e tu fillikat e vetëm? Nëse je drejt dhe je guximshme, shprehu se personi që ka bërë pyetjen është lartë. Unë nuk e di se kush është, as nuk e shoh dot. As nuk do ta hedh shikimin lartë. A do doje ti motra ime që kur të martohet vllai jot nesër, vllai jot me nusën e vet të dalin nga shtëpia dhe të lejë prindrit e tu atje në fshat ku janë vetëm, ose në atë qytet dhe të ikni në qytet tjetër, ose të lejnë në Shqipërinë dhe të shkojnë të jetojnë diku tjetër për të parë jetën e tyre dhe të lejnë prindrit e tu këtu në Shqipëri? A do të ishe ti e lumtur dhe e kënaqur që vllai jot ta bonte me nusën e vet këtë punë? Nëse je lartë, thuj, po ose jo. A je lartë? Nëse je lartë, përgjigju. A jo grua i foli Omerit në hutbë, tha Omer nuk e fol drejt. Ti foli Ahmed Galas. Thuj, Ahmed ja fut e kot. Ha, ja kom fut kot. Urdha? Pyetja është kështu, po e përsëris pyetjen, a do të isha e lumtur ti dhe e kënaqur që vllai jot mas martesës ti lej prindrit në fshat e të zbresin qytet, ose ti ikin nga ky qytet në një qytet tjetër, ose ti ikin nga Shqipëria në një shtet tjetër dhe ti lej prindrit e tuaj vetëm? Çfarë do të mendoje ti? Se kur do të ishte nusja vllai tatave që ka bërë këtë pyetje, jo ti?
është sakt apo gabim? Kështu që ktheje peshorën nga krahu jot. Ktheje peshorën nga krahu jot edhe mos i shif prindrit e burrit si barr. Mos i shif vjerë, mos i shife vjerën dhe vjerën si babën tatë dhe si nonën tatë. Shife vjerën dhe vjerën si një shkak që edhe ti do ta fitosh xhenetin me prezencën e tyre në shtëpi. Bekimet e Zotit, mëshira e Zotit, lutjet dhe duat e tyne, nuk i dihet se sa fatkeqësi dhe të këqija ka për të larguar Zotin nga shtëpia jote, nga ti, nga burri jot, nga fëmijët e tuaj, për shkak të kujdesit dhe merakut që do të tregoni ndaj, do të tregosh ti motra ime ndaj vjerrit edhe vjerës. Prandaj të friksohemi Zotit, të friksohemi Zotit edhe të jemi të drejtë. Të friksohemi Zotit dhe të jemi të drejtë. Pasha Zotin e madh kurrë për mua një vajzë muslimane nuk do të ishte një besimtare e denjë, nëse pa nisë jetën bashkëshortore i ka vënë synim vetes të jetojë dhe të përjashtojë vjerrin dhe vjerën, xhenetin e prindër e burrit saj nga jeta e saj. Vallaj mu kjo vajzë nuk më duket normale për Zotin e madh. Prandaj me i pa dhe i herë këto gjëra me seriozitet, me pas frikën ndaj Zotit gjithmonë në zemër, edhe të kuptojmë se ridha Allah fe ridha l'walidein, kënaqësia e Allahut është e fshehur në kënaqësinë e prindërve. Kënaqë i prindërit e burrit, se ndoshta do tjetë sebeb për ty që të fitosh xhenetin e Zotit dhe të shpëtosh nga zjarri i xhehenemit, pavarësisht mangësive, pavarësisht metave, pavarësisht gabimeve që mund të ketë njeriu në jetë. Zoti na fal, Zoti na mëshiroft.